Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po them. Unë jam Shpresa. Shpresa që thojnë populli, shpresa vdes e fundit. Unë jo që vdes e fundit, po ndoshta nuk do të vdes hiq, se dhe nuk bën shpresa me vdek. Pra, faleminderit, faleminderit. Unë jam Shpresa që ndonjëherë njerëzit edhe e humbin shpresën, po mos mendoni që kom humb, Qe ku jam, qe të e gatë, qe kqyrni, qe, qe, a jom rrit mirë, a jom bo e madhe. Pra, njerëzit nuk duhet me hup shpresën. Ndoshta une ndonjëherë kam nevojë për një pauzë, për një pushim shkurt, po jom e gjallë, jom shpresa e njerëzve, nuk jom Shpresa Gashi, po jom shpresa e njerëzimit. Pra unë jom vullneti, shpresa, tënat. Është një hallë e jemja e thot një fjalë popullore, thot, ma rëndë është me hup shpresën se me hup të vërtetën. Ajo është halla eme e madhja, çka e ka shumë mirë është e lupçit tepërm. Po, e lupçit tepërm. Po, po, treme ti ko lupçi mirë. Po, e kam edhe hallën e vogël, edhe ajo i ka do fjalë, po nuk ja kom mësu hala, kur t'i mësoj vijo, u thom. I kam edhe do teze, edhe ato kanë fjalë popullore t'urta, po tash m'ja nis mi një krejt bon shumë kallabllak. Kështu që tezja eme Sabahati, Sabahat të dua shumë, pra ajo i thot këto fjalë me shumë ven, mos e humni shpresën, se do të bahet mirë në këtë Kosovën tonë. O Kosovë, o popull, ju dua shumë, unë jam pra Shpresa. Bravo Shpresë, bravo Shpresë. Bravo, bravo. Faleminderit. O lot, a jeni mirë vllavë jem, ça bëni, ça keni punë familjen vet, unë jam vllavë jem koha. A je koha që pe harxhoni pa lidhje vllavë jem nëpër kafe. Ma kini nxi shpirtin, ma kini nxi, ma kini nxi edhe ftyrën vllavë jem. Tu harxhu kohën pa lidhje. Po sa shpirtin e nonës, po ja punë e koti shkon kafe ditë për ditë aty tu lujt me telefon vllavë jem. Ve shqiptari e ka telefonin për fotografi dhe për SMS-a. Nuk di sen tjetër të hup kohën pa lidhje. A din ju që thet një fjalë e urtë nervoz thet. Ore nuk muni me kthy, ama muni me kërsi, muni me kurdis edhe një herë. Po, vllavi jem, pasha shpirtin e nonës, po, po kini kujdes me kohën, se kur nuk e ki shëndetin, as koha më nuk të vyn. Edhe një fjalë e urtë popullore thet. Një fjalë e urtë popullore thet, Gjamperin me pika, po qështu të gjamperin me pika, më, po, kini kujdes, vllavi jem. Leve Bajram, se atë kaj nonën, edhe unë e di me kujde, ku të ndoshta vetë veç pak sa me një, sa din atmosferën. Kështu që rune kohën, vllavi jem, se koha është e çmueshme. Kini kujdes, unë drek, hani bukë qysh duhet, unë gjumë fleni qysh duhet, fleni dathë qysh thet edhe Naim Abazi. Rune kohën se pasha shpirtin e nonës, kur të shkon shëndeti tash s'vyn as koha as kurgjë. Kështu që që ku e kini kohën në Kosovë, mos le të thet dikush që nuk ka kohë. Ai që thet që nuk ka kohë, po të kallzoj është ai është rrenc, se edhe një fjalë e urtë popullore thet, plakit mos ja ngoni port, vllavi jem, po ngonja fjalë. Faleminderit shumë. Ah, me ven. Po, vllavi jem. Bravo, Xhavit. Faleminderit shumë. Ma s'pari, faleminderit për ftesën. Unë jam optimisti. Vetë kjo fjalë, apo ma mirë të themi ky emën, simbolizon shumë edhe thot gjithçka. Optimizmi. Unë jam optimizmi i kundërti i pesimistit. Me pesimistin jena rritur një bashkësi lokale bashkë. Ama shpijat i kem dane. Pasha emnin e Zotit. N'dash besoni, n'dash mos besoni. Qito vjet i bona, kurr keq s'kum bo. Kurr bre keq s'kum bo. Gjithmonë mirë, mirë. Për momentin nashta në këtë ven asht keq. Po, do të me pas ymyt edhe shpresë se nesër mas nesër bëhet mirë. S'ka me kon gjithmonë keq, as gjithë kurrë s'ka me kon veç mirë. Po ndryshon, sepse filozofi i lashtë Herakliti ka thonë, në këtë jetë, çdo gjë rrjedh, lëviz, ndryshon, ose me mirë të themi me një fjalë pantare. Pse themi këto pantare, shtrohet sofra, më falni, shtrohet pyetja. Pantare do me thonë, sepse të njëjtin ujë s'mund të lahmi dy herë. Normal vllavi jem që s'mund lash dy herë se flliqet me të parën. Po mirë e ka, pse s'mund të lahmi dy herë të njëjtin ujë? Sepse uji rrjedh, lëviz, ndryshon ose me mirë të themi po. Pantare. Pra, qështu është menimi jonë dhe qëllimi jonë. Pra, rrjedh, lëviz, e ndryshon edhe me fjalë të themi pantare. Bravo. Bravo, bravo. A kemi qartë ajo? Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Pra, menoni në optimizëm, mos mos largoni tjetër, vetëm optimizmi na çon përpara e ecim përpara. Pra, menoni mirë, menoni sepse Herakliti tha, çdo gjë rrjedh, lëviz, ndryshon ose më mirë të them me fjalë pantare. Bravo, bravo, bravo. Ta zekime, Flavien, që me optimistin, me shpresën, edhe me kohën, unë kitë vend kom u bo mirë, po të kallzoj drejt. Po të kallzoj. Shumë mirë. Se ndoshta gjatë pra, nuk është e pa mirë, pra, po pa pa po pra. më bë mirë. Qa bo vllavi jam, hamburgia? Qa bo? Kush ke ti? Unë e? Po. Optimisti. Optimisti? Po. E çfarë optimizme? Me çka be... Ku pe gjon ti atë optimizëm? Ku pe gjon? Në Kosovë optimist? Në çka? Papunësi, fukarallak, vjedhje, hajni, korrupsion, pas liberalizim, çfarë optimizmi me pas? Ku me marr? Me çka? Qysh? Mos... Je vllavi jam? Kush je ti? Unë jam koha vllavi jam. Koha? Po, vllavi Çfarë jam. kohe? Që se e mirë me djell. Si heve? Pa di çfarë kohe pa kohën sot? Çfarë kohe ka? Kohë e pa lidhje, kohë pa kohë. Që sot je kohë të dajtë të? Se qa po t'intereson ty për Po, dajtë po, e mirë se më pa me si klop pas asë shpirtin e nonës. Mos, mos, mos. Që kjo optimizëm, optimizëm, që kjo. Po vllavi jam, Mos po të vllavi bëj jam. s'ki nevojë. Që sa si kohë të dajtë? Nuk e di vllavi jam, po qa po di Po vllavi nuk e di ka normal se nuk gjon kohë me shku të dajtë, pra kohë pa kohë. A do të thot, kur, kur ki nevojë shkon të dajtë. Kjo është koha, katastrofë, kjo është shteti unë, kjo Kosova, kjo gjithçka. Kush je ti? Unë jam shpresa. Shpresa! Po, shpresa. Cila shpresë? Shpresa e njerëzimit. A shpresa që ke ngel dy hera? Jo, s'kom ngel asnjëherë. Po çfarë shpresë njerëzimi ku me marr atë shpresë? Për çka me shpresu hajt këtë e gëm ti mu? Për çka me pas shpresë në këtë shtet? Me në pas këtë vend? shpresë se Shuj, bëhet mirë. Shuj, kur të lasun ti Jo. shuj. Veç shuj. Çfarë shprese? Me çka me shpresu? Në çka me shpresu? Në politik, në korrupsion, në liberalizim të vizave, hamamin. Çfarë shprese? Po ka ka shpresë, ka ka optimist, po është familje më fal. Kush je ti vllavi jem? Unë jam pesimisti. Pse? Veç pak opti, veç pak optimist, veç pak pis. Dil veç pak shti vllavi jem. Se para neve shtë, bera. Shpresë veç pak. A ti vllavi jem je çaj pesimisti që na infektove rininë e sotit a? Po. A ti që je pesimisti që na i smune krejt pop? A ti Ota, ku të nënë? Veç një s'na ke lo me hinë në Nuk e i nek. Edhe jemi rikthyer, kemi kaluar në momente tjera, por me që këtu e kam mërgatën, duhet të bëj një lloj apeli, një lloj thirrje për të gjithë shqiptarët. Votojini shqiptarët që pretendojnë të bëhen parlamentarë evropian, se i kemi shumë të nevojshëm. Sikur t'i kishim në kohën e duhur, ata sigurisht do ta thonin fjalën e tyre. Bëhet fjalë për Habib Tahirin që konkuron në Kroaci, për Ahmet Gjanaj në Bruksel, për Adnan Dibranin, a? Në Suedi e kështu me radhë. Ndiqni shqiptarët tuaj dhe votoni ata.